بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما تراءى الجمعان قال أصحاب موسى إنا لمدركون قال كلا إن معي ربي سيهدين. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالتود العظيم. صدق الله العظيم. Me këto ajete dhe ajete tjera në surët e Shuara, sot do të fillojmë me këtë temë, pasi që kjo ditë, e cila ditë është 10 Muharram, dhe vetë muji i Muharram që është viti i parë, o muji i parë sipas kalendarit Islam Hijri, dhe në këtë ditë me tekste të veçantë ka ndodhur shumë ngjarje të rëndësishme gjatë historisë së njerëzimit, e me tekste të veçantë për këtë ditë Hazreti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e ka përmendur që dita e 10 të agjerohet me agjerim, të përkujtohet Musa alaihi salam. Pas ardhjes së pejgamberit alaihi salatu wasalam prej Mekës në Medinë, i gjeti në Medinë e vret agjeroheshin ditën e 10 të muajit Muharram. Dhe pyeti Hazreti Muhammedi alaihi salatu wasalam pse agjeroni këtë? Ju përgjigjen dhe i than, për shkak se në këtë ditë Allahu Gjelle Gjelaluhu e shpëtoj Musain a.s. prej Firaunit kur aja rriti në det. Hazreti Muhammedi a.s. tha, ana haku bi Musa minkum, un kam përparsi të Musa se sa ju. Pra Hazreti Muhammedi a.s. urdhëroi që të agjerohet dita 10 e muajit Muharram, dhe pastaj me hadithe të tjera vërtetohet se Hazreti Muhammedi a.s. ka porositur që bashkë me ditën e 10 të muajit Muharram të agjerohet edhe dita e 9 ose edhe 11 ose 11 me ditën e kështu me radhë. Këto janë hadithe temë në vete, po ajo që na intereson neve se kështu në këtë ditë të 10-ën të muajit Muharram Allahu Gjeleshanuhu e shpëtoi Musain alayhis salam nga dëmi i madh që i bani Firauni Musait alayhis salam. Prandaj të nderuar, Hazreti Musa alayhis salam bashkë me Harunin, vllajën e vet, ju lutën Allahu Gjeleshanuhu që të shpëtojnë nga dëmet e mëdha që u bani Beni Israilve Firauni. Me gjitha te kaloj kohë shumë te për e madhe, ku Firauni bani njerëzimet më të mëdha në historinë e njerëzimit, ku i vritë të burat, torturon të gratë, e shumë gjera tjera të cilët janë të shenume në historinë islame. Në Kur'anin Azimushan, ashtu si që përmenda, kemi këto ajete. Allahu Gjeleshan hu momentin e fundit na e tregon kur Musa a.s. hiku prej Firaunit bashkë me besimtarët e vetë dhe muar drejtimin ka deti. Në një moment kur u afruan njëri tjetrit, shokët e Musait a.s. ju drejtuan Musait a.s. dhe i than, o Musa, na zun, na u afruan, do të na kapin. Këtu të ndëruar, fjala Allahu Gjeleshanuhu, dhe me këtë fjalë do të bëjmë një krahasim edhe me një ajet tjetër në Kur'an, vetëm për të pa muslimantë se sa mrekulli është ky Kur'an. Kur ata u afruan Firauni me ushtrinë e vet, Musa me muslimant ishin më në bregdet,
i than inna le mudrekun, Musa do të na kapin, do të na zonë, u afruan shumë afër. Musa a.s. u thot kështu, kale kella, jo tha asësi, nuk mund të na zonë, nuk mund të na kapin, inna ma'ja rabbi se jehdin. Se me mua është Allahu Gjeleshanu dhe Allahu do të më udhëzon se si mund të shpëtojmë. Po të këthehemi vetë të fjala ku Musa a.s. është shënu me kjo fjalë në Kur'an, inne ma'ja rabbi, se me mua është zoti im. Po nuk tha me ne është zoti jonë ose zoti im, po tha me mua është zoti im. Se jehdin dhe ajë do të me udhëzon, ajë do të me drejton se qka duhet me ba. Kështu që prej anës Allahu Gjeleshanu i erë udhëzimi Hazreti Muses a.s. se si të vepron dhe qka duhet të bën në këtë moment kritik. Veç Firauni me ushtrinë e vetë u afru. Beni Israel të bashkë me Musen a.s. kure pan u trishtuan, u të meruan. Pse, para kanë detin, mbas kanë Firaunin me ushtrinë e ti. Ka që shkojnë edhe që ka të bëjnë, as pak nuk ishin dije. Mirë po, pejgamberi Allahut, Musa a.s. dhe mrekullia e Muses a.s. që të jetë gjithmonë në historinë e njerëzimit e shenume dhe e spjegume dhe e shiqume, që të marrim sim besimtarët e denjë dhe të sinqertë, Musa a.s. tha kella inna ma'ja rabbi, tha asësi, tha nuk ka të na gjoje do një keqe, për shkak tha se me mua është zoti im dhe ajë do të na udhëzon. Se ja e dini, ajë do të me udhëzon mu, se ka duhet edhe shka duhet të bëj edhe si duhet të shpëtoj nga Firauni i cili në ndjek. Fa auhajna ila Musa, ani dribi asake el bahar. Prej anës Allahu Gjeleshanu, i erdhi frimzim Musajt a.s. që i thuet, o Musa, me shkopin tantë që e kije, më shoj detit. Fen feleka fe kene, kullu firkin këtë taudil adhim. Dhe kështu aju shpërnda, dhe gjdo anë e ujtit u bo si malë, si kodër. Dhe duken tani rrugët të 12 rrugë ku hinë të gjithë ato fiset të Beni Israilve në atë drejtim. Këtu në historinë islame dhe në komentimet e mufesirve ka dhe shumë ngjarje dhe tregimet e tjera, po për shkak të kohës dhe vetëm sa për dije se në këtë ditë, si kur që është dita sot 10 Muharrem, Allahu Gjeleshanuhu e shpëtoj Musajn a.s. bashkë me Beni Israilit. Mirë po, kur i mshoj detit dhe undan rrugët dhe u ba si kur kodra në natan dhe në këtan dhe shifet rruga për të hecur, u futën Beni Israilit bashkë me Musën në atë drejtim dhe dule në anën tjetër. Mbrini Firauni njëra ty, ato që nuk besuan, po kishte në mesin e tyre dikush që edhe besonte. Tha çka bëjmë, thonë ata ashtu. Tha dhe na do të mbajmë që këtë rrugë që mori Musa. Mirë po këtu ishte hikmetullah, vendimi Allahu Gjeleshanu, që ata aty të përfundojnë mo. Zullum të papar kishin ba, aqë te për shkatrimen to kishin ba, dhe gjithë atë e gërsinën e vetë që e kishte të regu ma herët, kur ajë me Musen a.s. në formë të habiqme edhe i thot, a veç meje thot ka tjetër zot, ajë deshte thotë se vetëm unë jem Allah, dhe kështu në këtë formin banë të Beni Israilit në ato poplin e vetë, duke u thonë se unë jem Rabbukumul Ala, zoti maj mathi juji, s'ka tjetër, duke u mbështetur në forcen, në ushtrinë, në pasurinë, kështu me rarë. Hazreti Musa a.s. ja bëni me dije se ti nuk je zoti e njeri. Kriju si gjithësis është ajë që ka kriju tokë e qilna, që krijoj njeri unë, që i dha gjitha këto mirësi në këtë jetë.
aq sa herë që habitesh edhe sa çuditeshte, derisa normalisht mori masat kundër Musës alayhis salam dhe Beni Israilve. Kur erdhën në momentin kritik edhe ata u futën në ujë, në det, filloi deti të rrafshtohet dhe Firauni bashkë me ushtrinë e tij këtu përfundoi. Po një gjohë, Kurani e përshkruan se kur erdhë momenti që Firauni të mbytet, tha Amentu billedhi amenet lehu benu Israel. Sa ta që shpëtuan kush ishin? Besimtarët. Ishte Musa a.s. Kelimullah që folte me Zotin Gjeleshanu. Dhe tani Firauni, kure pa momentin kritik se do të mbytet dhe do të zhduket prej se jete, tha bare qkoj me iman. Dhe tha edhe aj, amen tu billedhi, amen e të lehu benu Israel. Tha edhe unë e besoj, tha, që atë që e beson të benu Israel. Al ane, dhe kad asejte, kad leve kunte minel mufsidin. Allahu Gjeleshanu i thot, tani thot shumë vonë, para kësa i thot ti ishe gjakprishet. Ti ishe gjakatar, ti ishe shkatrues, ti shkatrove gjithë shka, ti deshe ti konkurojsh Allahu Gjeleshanu, ti e morë vetë vetën në sy, ti harrove se ka krijues, ti u thire në forcën e vetë, në fuqinë e vetë, dhe harrove krijusin tantë, al ane dhe kad asajte kable dhe kunte minë mufsidin, prandaj të ndëruar, në islam, kemi një parim që neve me ajete dhe me hadithet e pejgamberit alayhis salatu vë selam na është bërë e qartë se ai që bën tawbe, që pëndohet dhe kthehet ka e mira, para se t'i vijë shpirti në fyt, i pranohet tobja atit Allahu Gjeleshanu. Ai që pëndohet para se ta shef dënimin e Zotit me sy, i pranohet Allahu Gjeleshanu. Dhe prandaj të ndëruar, Allahu na bëtë prej atyri në çdo një moment për gabimet e bëra, të bëjmë tobe dhe istighfar, pëndomi dhe të lypim falje prej Allahu Gjeleshanu, dhe inshallah Allahu ne i falin të gjitha gabimet. Dhe prandaj, si dita sot, me 10 Muharrem, në kohën e Hazreti Musës a.s. ndodhi kjo mrekulli që deti të ndahet, të bëhet rrugë, të kalojnë Beni Israilit dhe të përfundon Firauni. Prej anës e Allahu Gjeleshanu, tani vjen Musës a.s. Këtë u gjibë të davet të kuma, ti edhe vlajyt Haruni mu patët lutur mu, po ndështë 40 vite ma herët. Po ja, Allahu ju pranoj lutjen. Ta shifni se si pranohet lutja Allahu Gjeleshanu. Dhe kjo lutje për të në pranu të ndëruar gjithmonë besimtarve duhet lutja të pranohet, ka dysa kushte që lutja të pranohet. Ato kushte janë besim në Allahun Gjeleshanu, i sinqert me atë që beson dhe urdhrat e atij ashtu ti zbatojsh. Prandaj këtu duhet ju përkujtoj një hadith të pejgamberit alayhis salatu vesselam në këtë ditë që dalim këto mësime, ku pejgamberi alayhis salatu vesselam thot inna Allahe tayyibun la yakbalu illa tayyiba. Allahu Gjeleshanuhu është i mirë dhe vetëm të mirën e pranon dhe të mirën e donë. Kjo mirësi ka kuptimin njëri i mirë në gjitha aspektet, mirësia ti në mërëncinë ti, jo vetëm në pamjen e ti, a që është i mirë në mërëncinë ti. Allahu Gjeleshanu thot është tajjib pejgamberi alayhis salatu vesselam dhe të mirën e pranon dhe të mirën e donë. Nuk pranon përveç se të mirën. Inna Allahe emere lë mu'minin bima emere bihil mursjelin. Allahu Gjeleshanu i ka urdhru besimtarët me të njëjtën qështje që i ka urdhru pejgamberët, gjithë pejgamberët. Këtu është edhe Hazreti Musa a.s. në këtë urdhër i urdhrumur. Po qëfar ishte kjo urdhër? Për janës Allahu Gjeleshanu pejgamberët urdhruan me urdhën për janës Allahu Gjeleshanu
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. O ju pejgamber, urdhëni përgjithshëm për çdo një pejgamber, hanin nga të mirat që Allahu ju ka dhënë dhe punë të mira punoni dhe veproni punë të mira. Ndërsa besimtarët gjithashtu me ajet kuranor, Allahu xhelleshanuhu i ka urdhëru dhe thot: Ja eyyuhalladhina amanu kulu min tayyibati kulu min at-tayyibati mimma razaqnakum, hani nga të mirat që unë ju kam dhënë ju. Pra ushqehi me halal. Nëse ushqehesh me halal, ti je i bindur se edhe lutjet e Allahut pranohet. Nëse ushqehesh me halal dhe ruhesh prej haramit, Allahu të ndihmon dynja dhe kënaqësi do të djesh edhe në ahiret. Pastaj pejgamberi alayhis salatu vesselam e përmendi këtu një njeri dhe thot për një njeri: yutilu sefer, merr rrugë të largë, shkon larg dikundi. Si për shembull, qoftë rruga Haxhillëkut, Allahu na sip sicilit jaboft. Rrugë largët. Ash'afa akbar, po gjatë rrugës largët kur shkon njeriu, edhe flokët i prishin nga palarja, po gjithashtu edhe teshat bën krejt pluhën. Mirë po, kjo çka bën? Kur ka qëllim Allahun xhelleshanu dhe kërkon prej Allahut, yamuddu yadayhi ila sama, pejgamberi alayhis salatu vesselam thotë i ngren duret e tij ka qielli dhe lutet: ya rabbi, ya rabbi, ya rabbi, o Zotim, o Zotim, o Zotim, prano mi veprat e mia, prano mu, më ndihmo mu. Gjithë këtë lutje e bën. Pejgamberi alayhis salatu vesselam na spjegon dhe na skjeron dhe na mëson dhe na edukon dhe na udhëzon se si duhet neve të sillemi me punën tonë para se të bëjmë lutje. Dhe thot: "Wa mat'amuhu haram." Mirë po, ushqimin e ka me haram. "Wa mashrabuhu haram." Pijen e ka me haram. "Wa malbasuhu haram." Teshat i ka krejt haram. Dhe gudhi e bil harami, i gjithë është në haram, dhe më thonë është i ushqymun prej filimit e mbarim me haram. Fa anna juste gjabu leh, këtu është e pika shumë e ndishme dhe dobet, si do të pranohet lutja? Si do të pranohet lutja kur ti komplet ki vu perde, ki vu penges, që mos të pranohet lutja? Haja haram, pija haram, veshja haram, i gjithë i mbulumun me haram, dhe tani thua: ja rabbi, ja rabbi, ja rabbi. Thot kështu në këtë formë lutja nuk pranohet. Prandaj të ndëruar, ajetin që do ta lexoj tash, Allahu xhelleshanu thot në Kur'an: "Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun." Duhet vetëm pak bashkë me mua dhe ju të hesni ajetin që e lexuam Musa alayhis salam kur i than: "O Musa, na zon tha këtu." Çka u tha? Kella, tha, asë se sisun në kapin. Pse? Inne ma'ja rabbi, se unë, tha, kam Zotin tem bashkë me mu, i cili do të mudhëzoje se si të veproj. Pejgamberi alayhis salatu vesselam, kur ishte në shpel, në gari thor, bashkë me Ebu Bekrin i Sidikun edhe javën tjetër e përmendem, qka tha? Inne Allahe ma'ana, Zotit, tha, është me ne. Nuk tha, Zotit është me mu. Ishte edhe Ebu Bekri aty, por nuk ishte ma shumë, këto ishin dy vetë. Tha, Zoti është me ne. Me na, Zoti është. Musa, tha, Zoti është me mu. Allahu thot në Kur'an: unë jam ma alledhine të kohë, me ata të cilët që i drohen Allahut, që janë të sinqert, që janë të devotshëm, që zbatojnë urdhin Allahut, që largohen nga haramet e Allahut. Unë thot jam me ata. Inna Allahe ma alledhine të kau dhe alledhine hum muhsinun, ata të cilët je jonë bamirës dhe punojnë punë të mira, le ta dinë se Allahu xhelleshanuhu nuk i lëshon prej dorës ti, nuk i lëshon prej rahmetit vetë, dhe ajo është gjithmonë me ta. Me cilët? Me ata të cilët që i frigohen Allahut, zbatojnë urdhat Allahut, largohen prej haramit dhe janë njerës bamirës që undihmojnë të tjerëve. Të ndëruar, përmendëm ajetin e Musës, për Musën alayhis salam, Kur'an thot:
Allahu është me mu dhe do të më udhëzoj se si duhet të veproj dhe si duhet të dal prej kësaj krize. Dhe Allahu e udhëzoj. Tham shojtha detit me shkopin dhe u bëra rruga, rruga u futa zëti Musa a.s. dhe dolin në anën tjetër. Ndërsa Muhammed a.s. me Abu Bekrin i Siddikun, përmendën Kurani, illa të nësuruhu fëkat nësërahu Allah, nëse ju nuk e ndimoni, Allahu e ka ndimu. Idh akhrejahu lëdhine keferu, thani e thnejni idhu ma filgar, kur këto dy ishin në shpel, idh kale li sahibi ila tahzen, i thot shokut vete Abu Bekrit, mos u dëshpëro, mos u dëshpëro, mos u zemro, inna Allah e ma'ana, se Zoti është me ne. Dhe tani do të gjejmë rrugdalje, do të shpëtojmë nga këto, për shkak se Allahu është me ne. Të ndëruar, po të thellojmë pak në kuptimin me mu dhe me ne, do të shohim një mrekulli në Kur'an që në imti na tregon shumë gjëra të mëdha. Kur Musa a.s. i la Beni Israilet dhe shkoj në ibadetin Allahut i la, ata ndërkohë e lanë besimin dhe filluan viçit të besojnë. Kjo është çështje për të cilën inshallah do një herë do të tregojmë. Dhe kur erdhi pat që kishin deviju, ishin largu nga besimi Allahu Xheleshanu. Ndërsa Ebu Bekri i Siddik, edhe pas vdekjes së Muhamedit alayhi salatu vesselam, ai qëndroi dhe tha, ata që jepshin zekjatin në kohën e Muhamedit alayhi salatu vesselam, me qenë edhe një fije penin në këtë kohë të mandalin, do t'i luftoj. Pra ishte besnik gjithmonë fjalës së Allahut xheleshanu. Dhe tani këtu është dallimi të nderuar, besimtarët e sinqert, besimtarët e devotshëm, besimtarët bamirës asnjëherë duhet mos të harrojnë se Allahu me vetë ka. Inna Allahe ma alledhine të kohë, Allahu është me ty, derisa ti i frikesh Allahut dhe ruhesh prej haramit. Allahu është me ty, derisa ti i frikesh Allahut dhe zbaton urdhën e Allahut. Allahu është me ty, derisa ti në meznate, ngrihesh falen namazin e sabajt, falen namazin e jacis, falen namaz për Allah, i drejtohesh Allahut dhe je njeri me shpirt, je njeri me shpirt, Allahu prej atyre në boftë. Të ndëruar, nuk mjafton vetëm me emën musliman, nëse shpirti jot është i nxitur, dhe ati njeri që si thon, njeri pa shpirt. Njeri pa shpirt, vllau vllaun e vret, vllau vllaun e shkatron, vllau vllaun shumë zeza ja bën, dhe pastaj, ja rabbi, ja rabbi, ja rabbi, e tani këtu, ko është e pëngesa lutjes që nuk pranohet, jemi vetë na ata të cilët që do me thënë e kemi ndryshu atë original se si duhet jetë një musliman. Muslimani me sinceritet, muslimani me devoqmeri, muslimani i bën punët në emër të ati, në emër të Allahu Gjeleshanu, dhe tani lutja i pranohet, dëshira i plotsohet, punët e mira i vinë gjithmon pas ati, dhe ky du të shofe vetë vetën dhe thote, elhamdulillah, falenderoj Allahun Gjeleshanu për gjitha këtë të mira që mi ka dhonë. Po, e kundërta, nëse kje do një herë do një sprovë, nëse kje do një herë diçka pengejës, mangësi, ktheju vetës tënde, ktheju vetës tënde, shikjot ku ki gabu, shikjot një herë pikës pari, mo jeti a i gabimtari që nuk shkojnë punët kanë bara. Dhe prandaj të ndëruar, Allahu Gjeleshanu në Kur'an në thot, i thamë Muses me inspirimin që ja dhamë, mëshoj detit dhe hec drejtë asaj rrugë. Dhe es lef në lë akharin, mirë po ishte vendimi Allahu Gjeleshanu që Firauni më dalet, po të vazhdoje edhe kytë futët në ujë, në detë. Dhe në gjejna Musa dhe men maahu e gjmajin, e shpëtuam Musën, praptu e shpëtuam Musën. Të Hazreti Muhammed a.s. Allahu Gjeleshanu e përkujton se të shpëtuam ty me umetin. E shpëtuam Musën dhe men me ahu dhe ata që ishim me Musën. E gjmajin, të gjithë shpëtuam. Asë një nuk mbeti që të fundoset në uj. Thumë me agrek në lë akharin. E pas kësaj, ato që erdhen bas, Firauni, bashkë me njerëzit e vetë, të gjithë përfundon edhe umbyten dhe u zhduken në uj. Nga këtu të ndëruar, duhet pak me ju të hecim zbashku dhe të kalujem në kohën që jemi.
në kohën që jetojmë, besoni të ndëruar, ajo koha atëhershme, ma vonë që erdi Hazreti Jusufi a.s., Hazreti Ibrahimi, Hazreti Musa, të gjithë të pejgamberët Allahu Gjeleshanu, nga diçka ka ndodhur mrekulli të mëdha, në ndodhë këto mrekulli që ishin, Hazreti Ibrahimin a.s. në mes zjarmi e hudhen, mirë po zjarmi nuk e djek. Pse? Ishte i mbështetur në Allahun Gjeleshanu dhe Allahu i thot zjarmit, ja naru kuni berden ve selamen ala Ibrahim. O ti zjarë, bohu i ftot dhe i shëndosh për Ibrahimin. Të kishte mbetur fjale vetëm i ftot, pra pistofti do të zhdukështe Ibrahimi a.s. Jo, i ftot dhe i shëndosh për Ibrahimin. Ashtu Jusufi a.s. që asë një herë nuk harroj Allahun Gjeleshanu, edhe në kohën sa ishte në bunar, aje përkujtonte se Allahu Gjeleshanu është aji cili që njeriu në shpëton, është aji që njeriu në vlerëson, është aji i cili që njeriu e mirë, besimtarin e sinqert të vërtet, aje nuk e leshon nga rahmeti ti. Allahu na merë shiroft në dunja dhe në ahiret. Po të ndëruar, gjithmonë në kohën e vetë duhet që jemi ata që t'i kthemi realitetit në të cilën jetojmë. Këto pejgamber që i padën këto mrekulli, si kur që ishte e Hazreti Musës a.s., zjarmi me Hazreti Ibrahimin a.s., në Islam e kemi një mrekulli e cila derin ditën e kiametit do të vazhdojnë, kjo është e kjo Kur'an. Njeriu kur lexon Kur'an, është afër Allahu Gjeleshanu. Njeriu kur ndëgjon Kur'an, është në rahmetin Allahu Gjeleshanu. Njeriu i cili që veshet me Kur'an dhe jeton me Kur'an, ky bisedon me Zotin Gjeleshanu. Allahu prej atyre na boft që namazin kur ta falim, që jemi me përkushtim në namaz. Po edhe çdo punë të hajrit kur ta bëjmë, ta kemi para vetës se në emër të Allahut atë punë e bëjmë dhe Allahu inshallah të jetë i kënaqur me veprat tona. Për hir të asaj se dikush ndeshta mund t'i kupton këto gjëra se a vetëm me namaz edhe kështu na jemi musliman, Muhammed el-Ghazali ne i thotë këto fjalë. Lau kada muslimun umrehu qaimen ila gjivari Kaabe. Nëse thot një musliman gjithë jetën e qon afër Kaabes, është një knaci e veçant që ti i bon i badet Allahu Gjeleshanu dhe knaqesh me atë i badet. Po, fi gjivari Kaabe, në fqinsi afër Kaabes, gjithmonë Allahu ti i badet i bon. Mirë po, nuk i intereson ose i pakujdes shë moshte për ardhmerin e muslimanve dhe të islamit. Shikon vetëm vetë vetën të knaqe me këtë ibadet. Duke me ndu për shkencë, që është imperativ i kohës, a na e kemi në Kur'an fjallën e parë që të lexojmë të mësojmë, për çështjet ekonomike nuk i intereson që ta ndërton ekonominë dhe ta zhvillon ekonominë dhe të mban njerëz në punë dhe të ndihmon atyre që s'kan. Dhe në gjitha çështjet e kësaj jete ai ibadet tot këtij nuk i ndihmon. Nëse ket nuk e ka preokupim. Ibadet Allahut po, po preokupim edhe çështjen e muslimanëve duhet ta kish. Kjo është ajo që nëse duhet kuptojmë nga fjalia e Imamul Ghazaliut që është njëri me famë botërore, dietar i madh, na ka tregur vrejtjen në këtë kohë, na treg vrejtjen dhe thot: "Ngjohi o musliman, punoni, veproni. Asnjëherë mos harroni vetveten se ti je musliman." Ktu është qëllimi. Nëse ti punon, ndërton, hecën, ndihmon të tjerëve, bën, zhvillon, je njëri i mirë nëse Allahu nuk e harron dhe je njëri i Allahu. Allahu në ndimon dynja dhe në ahiret. Po nëse ndodhen e kundërta, unë vetëm bëj ibadet, ose edhe kundërta kësaj, unë bëj vetëm shumë gjonat mira, po harroj vetë vetën se kush jam. Jo, na Allahu në besojmë dhe ka do që të levizim, ka do që të shkojmë, Allahu nuk do të harrojmë. Nëse atë nuk e harrojmë, suksesi nuk mungon.
i suksesshëm do jesh në jetën tënde, po duke besuar Allahun dhe duke zbatuar urdhën e Allahut xheleshanu. Ndërtimi një fabrike. Ky e thot, aq tepër thot ka vlerë sa me ndërtu një xhami. Tash dikush mund të thotë çka janë këto fjalë. Të ndëruar, obligime kemi që të punojmë në ditët e sotit që jemi për ardhmërinë e gjeneratave që do të vinë. Xhamia pa musliman, pa besimtar, si do të ishte dukur? Nëse pranë xhamisë kemi edhe një fabrikë ku punojnë muslimanë dhe vinë dhe falen në xhami, të dyja kanë vlerë. Kjo është ajo që neve mos mendojmë se feja islame e ka fajnë, po fajnë e kemi vetë që nuk e kuptojmë drejt islamin dhe zbatojmë urdhat e Allahu Gjeleshanu. Pra ndaj të ndëruar, punoni dhe proni, Allahun kur mos e harroni, Allahu t'i badet t'i bani, po jo vetëm se unë i badet dhe tani të mbështetem në kokë shpinës edhe do më vijet gjithë shka vetë. Kështu në mëson neve Hazreti Muhammedi a.s. Kështu në mëson neve Kurani Azimushan. Këto janë porositë e Allahut dhe të Hazreti Muhammedit a.s. Inshallah du të vazhdojmë në jave tjera. Allahu në bëf prej atyre që nga këto mësime që i marim prej Kuranit Azimushan në jetën tonë të përdiqme me diçka të mundomi të punojmë me të veprojmë dhe inshallah mirësitë e Allahut të fitojmë në dynja dhe rahmetin Allahut të fitojmë inshallah dhe në ahiret. Zotin ata koft me pejgamberet, me njerëzit e drejt, me njerëzit e sinqert, me njerëzit e mirë, me njerëzit që kanë qenë me të vërtet të shpërblyer prej anës Allahut në këtë dynja. Zotin ata në takoft në ahiret në gjennet. Vë akhiru davana, enilhamdulillahi, rabbil alemin.